Kufite e Kosovës së pavarur nuk do të ndryshojnë. Këtë mesaj së bashku me thirjen për vazhdimin e dialogut me Serbin, përsolli nga Prishtina sekretarja amerikane e shtetit Hillary Clinton, e cila vizitoi Kosovën së bashku me shefen e diplomacisë europiane Catherine Ashton. Shtetet e bashkuara janë të prera plotësisht për integritetin territorial dhe sovranitetin e Kosovës, për të parë zgjerimin e sundimit të ligjit kudo në Kosovë, në gjithë territorin e Kosovës, pra ne kundërshtojmë çdo lloj bisedimesh për ndryshime territoriale apo rihapjen e çështjes së statusit të pavarur të Kosovës. Këto çështje nuk do të diskutohen. Kufit e Kosovës sovrane dhe të pavarur janë të qartë dhe janë të caktuar për gjithmonë. Shefja e diplomacisë amerikane përsëriti thirrjen për vazhdimin e dialogut me Serbin duke vlerësuar kryeministrin kosovar për rrezikun që ndërmori duke shkuar në takimin e Brukselit me homologun serb Ivica Dačić, të cilin e konsideroi të drejtë dhe kurajoz. Shtetet e Bashkuara u bëjnë thirrje palëve të punojnë në zbatimin e marrëveshjeve të arritura, të arrinë të tjera marrëveshje dhe të marrin masa konkrete për normalizimin e marrëdhënieve që janë kyçe për progresin e ardhshëm të Kosovës dhe Serbisë. Gjatë konferencës së përbashkët për shtypme kryeministrin kosovar Thaçi, shefja e diplomacisë europiane Catherine Ashton shprehu besimin për progresin e Kosovës në rrugën e saj të integrimit euroatlantik dhe ju bashkua thirrjes së sekretares Clinton për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Dialogu të si ne kemi fillu nuk është i lehtë. Nuk është e lehtë as për kryeministrin, por as edhe për kryeministrin e Serbisë, Dačić. Unë e di se për popullin e Kosovës, me historinë dhe me frikën që keni as për ju nuk është e lehtë, por ne duam t'ju bëjmë thirrje se ky dialog është që të përmbajmë jetë më të mirë për të normalizuar jetën, ashtu që qytetarët që jetojnë në veri të mund të jetojnë jetën e tyre të përditshme duke ndjesja pjesë e komitetit, duke u ndjerë se janë pjesë e kësaj shoqërie. Dhe kjo kryhet duke u ulë së bashku, duke bisedu, dhe duke bisedu hapur dhe lirshëm. Kryeministri kosovar Hashim Thaçi siguroi sekretaren Clinton dhe baroneshën Ashton se Kosova do të përmbush kriteret për integrimin në Bashkimin Evropian dhe NATO dhe për të vijuar procesin e normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë, i cili është vendimtar për integrimin e rajonit. Ora historisë nuk do të kthehet prapa. Shteti Kosovës po konsolidohet dhe forcohet çdo ditë. Pavarësia Kosovës dhe integriteti i saj territorial dhe organizimi i mbrojtshëm shtetëror janë fakte të njohura ndërkombëtarisht dhe të pa diskutueshme. Por ka shumë gjëra që janë në interes të dyja vendeve dhe në dobi të qytetarëve të dy shteteve. Dialogu është rruga e vetme dhe integrimi në Bashkimin Evropian është katalizatori vendimtar për suksesin e këtij procesi. Sfidë për kryeministrin kosovar mbetet situata në veri të Kosovës, ku prania e strukturave ilegale të financuara nga Serbia po vështirëson punën e ekzekutivit. Ndalesa në Kosovë e sekretares amerikane të shtetit Hillary Clinton ishte pjesë e turneut të saj në disa vende të Ballkanit Perëndimor për të inkurajuar vazhdimin e reformave ekonomike dhe demokratike.